jashtë këtu më të ndë. Po e bën pazar Xhamperi në tregun e Lipjanit. A i ra tamam për trupi, si kur që i shkuan për qefi edhe rezultatet e votimit të së djeles. Albini e këna desht gjithë, po së muj kemi arra të kuar që tashti edhe për që ta kemi dhonë që tashti me nështaj shala mos po bohat diska mami. Përveç pazareve për tekstil e gjera ushqimore, zgjedhje tishin muhabeti kryesor të hënë në treg. Dikush nuk u pendua që i dha votën një partije cila nuk fitoj zgjedhjet, pasi vetës i ka gjetur një ngushlem. E këmë votu e për dykën, për fatë kesh, nuk ka fitu e, po gjetjen shqiptar. E një tjetër është prekur shumë që e preferuar a e ti Vjosa Osmani, nuk doli e para. Për motërën Vjosë, shumë, rështinën me kojtës, për një përshka për një votë, për se dhe që ko bolë. Ndërkaq, politikanët e Lipjanit të gjithë po e konsiderojnë vetëm fitues. LDK-ja, edhe pse nuk doli e para në nivel qendror, fitoi në Lipjan. Ajo mori 37.83% të votave. Ne jemi fitues Lipjan, gjithsesi kemi diferencë mbi 3.300 vota në raport me partinë tjetër, partinë pasuese. Por, të suksesshëm këtë proces zgjedhor për ta po e konsideron edhe Partia Demokratike e Kosovës. Jemi të kënaqur me rezultatin tonë, sepse jemi e vetmja parti në komunën e Lipjanit e cila kemi rritje votave, dikon rreth mbi 2000 vota. Por si pas vetëvendosjes në Lipjan, edhe pse kësa here këtu morën vetëm 19.58%, në zgjedhjet e ashme këtë komunë do të fitoj ajo. Ne kemi mbështetje solide, kemi mbështetje të mirë në Lipjan. Besoj që në zgjedhjet e radhës komunale, lëvizja vetëvendosjes do të jetë partia e parë në Lipjan. Me gjithat, procesi zgjedhur në këtë komunë përfundoj pa ndonjë incident të raportuar.